Përshëndetje. Jemi në episodin e radhës të emisionit On edhe ti. Sot e kena emisionin pak më ndryshe, se e kena një ekspert. Sot me mua është Drilan Jaha, Drilan Jaha. Bra. Ekspert. Fal, se çto hapshën namër më njëherë gabova. Eksperti i eksperti jo, po, po thoya studios i teknologjisë. Dhe organizues i komunitetit. E bukur. A çka më e mira? Çka e dytë? Më pëlqen. Driloni ka bo, shka ka bo Drilioni që s'ta ka bo rmenja që dëdhë kjo pon të shqiptar, po... Unë zë po... Drilioni e ka qit, e ka shkru në fakt, po, bash me Lirak Mulliqin edhe Vera Qerimin, ka nëtë Vera ka bo në matë mjenë, ma më rmenja. Po, u krytet marë, si tash ato ku i ndihë marë... Ja, ja, po, po ma më rmenja, se pas një qit emrin në mes. Po, po, veç u krytet marë, po, po vazhdoj me ta kujtu. E, Drilioni... Vera edhe Liraku më të habit po, po thujnë që e kanë shru një liber. Mm-hmm. Që e ka emrin, e ka emrin... Unë s'pe ledzaj. Ja, yeah, ledzoj, ledzoj. Qka dreqin janë NFT-jat? Po, kishe, kishe spedise, ato më falzuaj, ato duk. Ato duk mirë? Ashtë mirë? Liber e ka emrin, qka dreqin janë NFT? NFT, apo? E vërtet. NFT, NFT, po përtheksohet ma shumë anglisht, po të petoj. Libre, a është i qasëshëm për krejt? Libre është i qasëshëm për krejt, e kena bu me një website, veç për të e kena bu website-in, ja kena do nëmin trampolitanet.com, si të hinë aty, si të shkruajnë emailin, mundën me downloadu libre, është papages. E ki. Qëllimi u kondë... A është gatë, se mësë mjazon do përnë zërsh me neve shqiptarve që i kena do në dollë. Unë e do më thonë duke qenë shqiptar që pritojna me ledzu edhe me shkru. Nuk ka gatë. Kena menu dhe... Salon e marrë ledzaj Drilan, po ja me bo me posë për mi 100 foqë, ja, ja, ja. Unë do në me shqirë politika. Po po, po po. Ty të vime për cilë se taraj nuk... Ato mimë zatë vetë nuk prodohen. Ta është Drilan. Më të farëm që në në emision. Pesë so? 50. 50 foqë? Po. Qëllimi i libret... A është artikull për tala... Pak më i madh. Kam qef pak më gatë, më ma. Apo tash ti, apo përcaktuar. Ja, se më arsishe ka një gjashtë fleta të bardha këtu se më ha numër. Ja, se ato që ja bëshim në fakultet. Veç më rrita se ndoshta nuk jena interesant për kolegun tonë që porrin telefon për momentin. Më fal. Arë, më stani. Apo po ndoshta. Sfidi. O, më fal, më stani. Më fal ti mua që po të them. Fal që jam gjallë. Drilan. Pyetja apo edhe si pas pyqës e libret, shkën. Qka jënë qëto NFT? Njo, nuk po përgjigj në anë, po t'allo ty, ja. Skenën. Unë i di këtë sen e Drilan, po atë... të piteje për kam qëhmeni. Po, NFT-jat janë pjesë e qësaj blockchain-it, që është ka përfullet shumë, është që kjo dhe më thonë interneti radhës, është okay. Web 3.0, okay. Që ideja është me shku ka decentralizimi, edhe është një pe keyword, edhe një pe sana më të rëndësishme që po përmenet është që me u decentralizu dhe mos me kon e një entiteti që cili... Një... Kush më decentralizu? Më decentralizu pushtetit, dhe më thonë mos me kon vish një person që është autoritativ. Po më e galbin kurti një mua. Në këmoj... Në këmoj... Largo pikturit. Ideja, ideja të NFT-at jenë pjesë e blockchain-it. Blockchain-it është dhe më thonë një sistem pak maj madh i... Do më thonë që ashtë verifikimit të informatave për mes blokave, nuk po hina teknikisht se kje nuk e po, po. Qysh me thonë. Veç kështu, sa ma shkort, sa ma konqiz. Është problematike Pandem. Me spjegu shkort edhe konqiz, po përmënohëm, na do më thonë tash me kitë stilin tonë. Ideja e qytyne NFT-jave është që në të ardhmen, në që ato që na ja kënalon emnin tash kolektivisht Metaverse, kjo me kon një loj bilete për, për Metaverse. Që kjo është përdorimi i soj imaginar. Hina e ledzove e po u shpak, po qka është, për shembull, çka është kjo ka rrik më ujnë të? Po. Çka është NFT-ja? Çka është mas pari? Mas njëna ku e përdorëm, këna me pishalla, këna me përdorë, se dhoni, o të alëzut drejt, nuk e di që a hëbo, po i ku blejtë e ty. Mirë, po, ku ve blejtë? Një e kom një në OpenSea, mirë shumë. Një e kom marru vetë, jenë djekë shumë. Unë e mas pari, si që ta dorsam, ha. Para pakesht, po, tash po. Ta bëj befasi, dorsam e tom për HR, për... Që na i ketë shumë forën fartë, unë e kom hungër ato. Do më thonë të mbjeles flokve. Edhe kush do që ka rajt që se ka hungër, vish ka rajt. Do më thonë e kena hungër shtu kolektive. Nëna jem edhe zonën që mi ka bon që po, këta që e kam dit. Këta pra paskenet. Këta tjetë vish përdo më nukur.
Munona pa, po më fund, s'ka qëtë kalim, ja. E, ideja dhe më thonë të librin e kena shkru për me i dhoni formatat bazike. Pa. Se dere që ta është dhe më u full shumë, se të kur të shumë, për shumë, filoni i fitaj 1 milion. Që ke NFT u shqit 4 milion, ka NFT-ja që në shqit me miliona. Me shifra këto. Milion shifra da? Jo, jo, nuk ma full milion. Kam unë me kam me full, të këto, kam politikona, gazetar, me a fulli për miliona. A, ta ma. Full me ato që i ka. Po, qashtër. A, përde. Po. Unë po fulli për ata që i kanë tjartet, për ata tjartet. Ai që i kohë dhe fulli. A, që ke ju ka regullat. Dhe më thonë mirë, e këtu i në javlojnë, këta mundë në fulli. Për ndryshe, këta, kojnë prajma, këta janë shumë djemë të mirë, ta e ka njësë mi hopë zyrës ta shëtë nga për Kosovë, ku më është me bo këmbimin e kriptovalutave. E këta kur të tjetë ta fulli për miliona, këta mundë. Këta së diri, ta së mëzura i këmë bjohë, këti në telefoni këmë thonë, që ka me fulli për tyje, kur, që ta është mirë mëronë në mene për mene, asë... Asë të mëronë, unë e ta për mene. Atja hejki ke. Jo, veli, jo se e djemë të mirë. E mirë, NFT-jat në fund ditës është një JPEG. Po. Domthonë nuk është kurrë më shumë, është një fotografi që është bëhaj gore me të, po për shkak të disa karakteristikave, një pëtynë është që pamundësia mu repliku që aja, që kjo është një pesena që e bën unike, edhe mundësia e vërtetu me blockchain. Që ta shpesh me fjallë, shpresoj që kemi mdojnë dhe i më fëndë, pa është di na i kure. Ideja o konë këtu përshamë me thonën e ty që këto patika, që s'jen, do më thonë, s'jen Nike, po të ishin konë përshamë të Gjordës. Edhe me thonë, Gjorda i ka veshë qëto, kush e ka vërtetu ato? Domthonë është shumë e lehtë më rajt. Në blockchain është shumë problematike madje e pamundur me rajt për një informatë. Është loja për shembull, nëse u injizu loja ose apo ti po mendon se. Jo, ideja është posedimi në sa specifik. Çfarë? Po. E NFT-ja domthonë e kanë qito një prej sanave pse është shumë tu bo boom, edhe pse është shumë tu përdor është që janë qito NFT-ja specifikisht në industri, po them, kreative ose më mirë me thonë domthonë entertainment, është ka dhënë shumë më shumë se që aty po vynë i farloj verifikimin i farloj vërtetimi. E masën kjo ja ka njësë më bëhë dhe si vlerë shoqërore, që ti tash në Twitter se dija ja kanë vrejt njës të ajo, po na e kena ketë rumullak thjesht, që ata që kanë NFT-ja dhe shtinë e vërtetojnë, i bëhët një farë formë tjetër. Jena, më ka orë dhe njëftime dhe për kullën freshë më ishë me bëhë. E, perfekt. Të mund nëse e ki që ato më nëshme bëhë dhe për kullën freshë, ata kanë... Sa më i mëshi? Nuk më dash me shite, ja. Se, s'pëm me shite. Po, si e brati, si e të të milionat, si e të të milionat. Që ta shesë që ditësh, e lona një logët bardhë, se e gojlë madhe. Unë e për fillimit këmë thonë, ja vlem... Neve gjinjana dojmë përshkapënujnë ajo për fotografi. E vërtet. Je, o ti që ka të vjenë të thujtë, je në mesian toni, më sumoj. E vërtet. Ja dhe më falj. E veç po thonë, këtu unë e këna bu mua vetë mote, një sen që është me vlerë shumë të madhe, që dikush tjetër e konsideran, jo veç një njeri që e konsideran, që ato se për shembull u shumë edhe u banalizu shumë. Gjithkohë çfarë bizateke. Po dhe të menu njerëz që veç zatimi, po, unë e kom lezu. Po. Kom lezu. Mhm. Mas kësaj kom lezu shumë e rëndësishme. Që edhe një eksperiencë po. Të veçantë, ku njerëz e shkruajnë, që shkan kalu, mendem ose kujtem, po. Mundet me translate chat text, me translate në falni shumë. Me përkthy qatë tekst në një NFT. Qet? Edhe me bo me smart adres me... Po, shumë e fort. Që unë të kazoj një pi... O, di, shka s'di. Po, falj. Një pi ideja që e kom posë unë me bo është, për shumë, mi marë qytetit që e në kondë vjetra, për shumë, ferizojnë, e merë fotografi të vjetrë të ferizojnë, edhe tu për shumë që të jenë taku nona me bovën, që po di qka, edhe në qatë 4 urë, mund është me marë që ato, me bua ato si puzzle, edhe një pjesë të puzzle që ato me bua NFT, që mund është... Po, që mund është me puzzle, më thonë, vish një person që ato. E vlera NFT-jave ushtohet një për arsye pse ushtohet NFT-ja është është unike. Nuk mund është me pas dy NFT-ja të njëjta. Secila NFT është non-fungible token, që në gjuhën i lirë për lozga... Siç e dim nga ekonomia, çdo borem që e ka, që është finet, lira shkon vetë hip. E sakt. E të hip dukat i lira po. E vërtet. Ti si ekonomist po, se spedia vetë ka rok këtu me shumë musafirë pasurun detyri shumë, apo vetë. Tu të gazet lexoj shumë. Po, janë interesant. Po, mundet më bëj çdo sen, do të thonë nuk është veç punë arti. A mund më bëni kong? Kong mundet më bëj video çdo lloj mediatik. Do të mundet video, mundet audio, edhe mundet fotografia. Çdo sen që është digjital në çet aspekt. Po kjo është. Mo e drejtim ta bëj screenshot. Çush screenshot? Po, më mund më bëj screenshot. Zvlen apo? S'është nuk është domethën çaja nuk është NFT më asaj. Po vetëm NFT-ja është më shumë me postin një sen unike që ta ka konfirmuar blockchain-i. Edhe kuletën digjitale me posa drejt. E do të me pas kuletën digjitale, por çu është më thon tash kjo diçysh duhet më u sistematizu.
E pyetja e dytë është edhe letër ka shumë pse po u vak pa lidhje me këtë. Kjo pyetje e rom. Ha, kjo pyetje do të thotë para se më mabot të muja apo edhe vetes. Pse më s'më dal ti në këtë shembull? Një viz, një punë me krah. Me dollë me nëjnë kafeq se a ke po, që du i del na foka. Po mirë është me kësi. Na foka e letë me kafeq kërë ka. Po, po. Në vështë si është pej aty në sanë që mi përshkërë. E te u vak me... Shka në këtu vërë. Këtu vërë në fëtëja. Gëkun. Ja, i gëmë. Ja, me dhone... E që kjo pyjtë interesant. E që kjo pyjtë shumë interesant. Ja, dhe s'ke ratë të tjera që s'ke interesant. Që kjo pyjtë shumë interesant. Prej krejtë sanët që po mu i kanë u bo NFT, a mu i me bo në NFT atë letrën e banderit kërdes. Teknikisht po. Da? Teknikisht po. Ideja po më pëlqen, a do me bo të tonën pasë me deka? A, te më në një dyshukt me që janë të më pritë. Po do me bo para se me dek, mishë të dima. Po, po, aty në dëve, sigur të janë prukë. E mirë, okej. Mon është me bo, do me thonë. Po, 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 po. Oshtë e mirë se edhe... Nashta, po, baj pak hajgore. Po, ama taj kur të qenë blockchain vërtetuhet, e vërtetuhet kënë jasë ju dek, shaj filoni, edhe kur shka nëjnë komun, u kone farë si vici, që të ke njënë në Amerikë, s'ka konë vetë për një me, vetë dhe oka ka. Dela i tipin vetë dhe thëtë, e vetë aj, pëse e ke parashit vetën dekt. Po. Dhe ke aj kena të smuj me full ma shumë, dhe me, shte aj, I need a lawyer. E, që është do, e qaj e NFT ka një kujna me me? Me dalë shpis. Që s'po kish? E, një pej... Veq pa kishon, që s'po kish ku po kalzojë në fure? Një pej sanëve, një pej përdorimeve që ka me pas shumë ven NFT-at, është do mund të katastri. Ka me uletu ti për shumë që ke puna e tokave seneve, se ka me kun një form e verifikume e, që shme thonë, një form e verifikimit që ati dokumenti që është për një me filoni për fisteko të ka trashigu, ose e ka ble. Edhe në mëdhonë është e verifikume, kur verifikohet në blockchain, është e pavarën për njerëzve, edhe ka verifiku blockchainit që kjo është për një me letër. Po dhu, s'mon e kusherini, mo me shku me qitë për mjë. Aha, ja, valoj. Aty me të njerë shumë s'ka. Qëto, problemet e kadastrit të njëzjetëm. Ta është, na për ti që është nga kalëzove, blockchainit, që s'pë besej që ka do në jamër që i palo, ja, s'ka për këpër, pëse është po si interneti, pëse i sholo zë, i sholo dhe, të në mele unë jamër. Okay. është decentralizune. E vërtit. Shumë njerëz do t'a bënin këtë pytje që jam do të këtë t'a bëron. Qka ndodhë nëse aj kinezi e nëzirë për shtekit? Allah, e që të kinezin, e që kom që me ditë kusha, se aj vish një është. A, është aj. është në kinez. Iron Ferizaj. Nuk e di që ka bu, apo pyt, do më thonë, apokalipse që ndodhë mas asoj? Që ka ndodhë, ose a mundet me ndodhë me hek pishtekit dikosh? Ja, kjo, na, unë përkëm qef me bu hajgore, po pjesa serioze e diskutimit që i të isha njënët, 95% për bujnë hajgore, për 5% seritetit, është që do më thonë, e mira blokshinit, edhe një pejsenave me cilën shquhet kjo në krasim me senet tjera, do më thonë, me metoda tjera të bërjes biznes dhe të bërjes dobën veprimtari është decentralizume. Do më thonë... Që i bjen? Që i bjen të e hek kompjuterin të për rrymës, po. Edhe unë e hek i temin edhe ketë këta, do më thonë, e hekin që ato, amo që ato nodeza nuk heken se jenë edhe 10 milion kompjutera tjera. E, okej. Okay. Node qka është? Po që nodi, ta është teknikisht për një me po do me të sregua. Jo, teknik, po anë i deci që... Ideja, që... Që anë i sen të masit që atë 5% që në seriozit. Hajde. Shumë njerë kanë shtipore në kriptovaluta në Kosovë. Po. Qërë të ashtë atëpore, njën tuat, ta morë parasysh që thoi njerë sa beten hajtë se pak shumë, pak 50 cent ku, që njën tuat edhe dhe të me ditë ku i kishtë. E sa? E shumë njerës nuk e kanë ditë që ashtë, dhe veç kanë hi për shkatë vrullit. Pa vërtit. A beten? Se u konë të hy, pa të qartë. Shku të ngon, e nodi është që aja farë fëleja dhe me thonë. E sa, do mund që nodi është njën që ato pikat, kone, që shme thonë pikat për mes cilave kompjuterat konektuhen me një nodë. Edhe sa ma shumë nodes që ka, për shumë dhe Ethereum-i ka shumë nodes, sa ma shumë ka, aje është ma i pasurume dhe ma i decentralizume. E kunder ta për shumë është me njënën pej konkurent dhe ta spëndojnë me cek emna të Ethereum-i që është, një pej problematika kërësorë o konë që ka që 2/3 e nodesave u dul që janë prone prone private, dhe që është e rëzikshme me një hek kablën. A që i kam prodhu Bitmania? Ja. Ajo? Ja, është një tjetër, s'pëdu se ka mundësi njerë që kanë investu në ta e halo nuk është definitive qëka përpuna atyne, po du me thonë, është një pej qytyne... Du me thonë nëse mesin veç edhe dy kompjutera në botë, po. Edhe asë një njerë i gjallë. Po. Po veç dy kompjutera edhe pak internet, po. Rjeti
i blockchain-it ka me funksionu? Qysh po full ti teknikisht mundu me thonë, apet mundu me thonë një putë ledhë, po është do me thonë shumë një... Me një qasje hipotetike. Po qëta po du me thonë, është hipotetë shumë problematike me thonë në putë ose ju? Vesh qysh ki shef te lojna? Do me thonë u shkatru dy njaj e vesh dy kompjutera e në metë? Po jesu shkatru dy e jo. A jo? Po vesh s'kan metë njerës, janë dy kompjutera që kanë përgjithmonë rrymta dhe përgjithmonë internet. A është të mos me funksionu? Jo, s'kjerështin se seriosisht jam të voli, idiot! Idiot, se i ke hup 6.000 euro, jam ke hup qmiz. Tu shti pare këtë punë. Qysh kesh, o dhe kesh! Bono diskret, inderu më s'pëll njumëra. Këti, në autolori ka thonë njën ishtë bleqë të se po hëpshet, këtë në qatë o. Ama ja autolori është njëri besushu. O s'pët jam morë, ke lonë vlamë po martu, mërej, idiot, kesh në revision. Kjo, o dhe kesh, nejse, leje që t'i jetë, më falër janë. Shumë imaginare. Ja. Këtë pytje këna bo më herët, vim të rasti i doshurit tënë, shëndet. Me bo, mi blejt 2 NFT-ja sët, a mëj mi blejt 3 banesa në Prishtinë mas nesër. Edhe qka duhet presër në ngritjen e vlerës e kësaj pone? A përshkoj me 5% serios të rejkona? A me është të kondër? Që në ndohë zhullo, përzipa. Ti graj, ti përdej. Se veç pa, kërë drejtën zëtë dukesh, e halë. Kesh bëdallu, kesh, anë, kesh, ti qështë të mirë nga më dojë. NFT-jat jenë edhe ma problematike me ju përcaktu vlera edhe mu ditë se sa kojnat. Në mund të heke po të kujnët qëfar halakome shkanë. Jënë u dijon s'ku me investu ka. Vesh për thëmë kështë në përgjësi, keni. Së di që apëtën me rujtë i informatat që apëtën me qitë. E përshkak që është ka trahur, une shumë shtirë e këshiloj dikën me ble, ose me shqit, ose mu marrë me qito. E shki nevoj. Se du të me borisësht. E dina na vetë, kejtë të punë. Po, mire ki. Në më thëmë këtë menimi jam nuk është më rëndësi. Veq është më rëndësi me ditë që NFT-at janë shumë versatile. Në më problematika me to është që... Ej. Po. Shqip. Shqip, okej. është rëziko pej ty në do më thonë... Versatile? Që më në do më thonë është të ndryshme rëziqet. Po, dhe pa, ta shajtë ndryshet të shqip. Po, më së më qërë, ote mu që i fullin në gjuhë. Po, habit na. Gjitja shqipë, së ta ditë bejnë fëmë. Versatile. Po, versatile. Okej. Vesh po thëmë, une nuk sugjeroj... Rëzit që ka ndryshme... Une nuk sugjeroj me vlejnë FT-ja. Edhe njerës në do të më gutë for me menu që Hulk i banë në miliardat. O jo, përse të më thonë shumë ka ngule. A, që kjo Hulk i reve, no. Me mujtë me që të Hulken, edhe kinezin, mi bu një ere bakë. Që kjo Hulk i kore në ka bo. Vesh me aftyra, për të kësha posë që. Brilan, shkoj me pyten e fundit. Kosh ështaj që ka bo Bitcoinin, a mujna me prumë Ferizaj me qeni rentakar ose me hime banesa? Unë menaj që është me rëndësi, aj veç me orën Ferizaj. Tanaj aj qenë, do më thonë, bëse që gjipiran. Veç për me orën, unë i kam shëndriti, shëndriti, po kështë se nga të bërë, tre veta. Ama aj kur vjen, tanaj lullëzën këtu kja. Pse? Pse o kinez, aj. Po dhu, kina pos kinez, më herë. Jo, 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 asë kinez, bërë njëftit. Jo, jo, po punë. Ama kësë kinez, kinez. Do me thonë, aj s'ka dollë, kërës, që kërkoni? Po, është një për enigmave të kësoj dynja, e është aj. Aj edhe do më të rekonë shi Bermuda, qëtu dyja kërkërës të dinë, qëtu realisht ka ndodhë. është për një me enigmatik, këthuët është grëpë, këthuët është një njëri, këthuët është... Të rekonë shi Bermuda si kalli Unioni Prishtinës kjerë me 4 shajë, për që të osë u kallojnë e në plana. Po, është dukë. Nuk ka dollë kur? Ja, nuk ka dollë edhe do më të ashtë sa ma shumë rritët rëndësia Bitcoinit edhe fullit ma shumë aj, veç edhe ma enigmatik ka mena identiteti, valla po. Bese që porë e po. E se pelipi buzët ja pa të vetë ma nga shka. Porja e mirë. Ejo, drit, ejo. Porja e mirë. Librin, a kanë download? A kanë shkarku heqë shumë njerës? Përmi 3.000 njerës e kanë marë librin. Okej. Unë jam i knashtë se është do më thonë... A ka ledzu në i kush? E, a ka ledzu është që të pytje. Edhe është problematike me dëshifu. A mërë kushëm? Edhe, shka pëmë interesan, qëre, na, unë në televizor këmë rritë nuk citujnë afart njerës, kështë kur t'jo po menime. E, për shemëll, a ko libri burimit të besushme? Që sem të dvejt, unë kështu komponu një 6 muja të kritik letrarë. Sa bukër, në Ferizaja? Po. Sa mirë. Edhe... është të rëndësishëm lokacionë. Edhe... Po, po, për e kuptaj pikojt, po vjen pytja. Po, për dhe ti pytja, në një pa të kalëzohë. E lo, njëri menë që më komunikon me si. Një mëtë. Okej. Nuk... Jo.
s'ko burime. S'ko. Ja në vesh rrugët libra dhe qka të mërmeni aty. Dhe pse? Dhe dhe qka të nalë? Qka të nalë? Ja, s'nalë. Ideja me shkru qitë libra? S'nalë, pësë është... Etike. Po, mirë. Të më dhe tash parame në tjetë u full me shkru referenca. Jo referenca, o, Dri, nuk të thonë, po vishë për du me thonë informacionin bëj kajtë e gjeni marë. Pe internetit, do më dhe qikash, do më dhe Wikipedia. Jo, ideja o kështë, soj përket 5% që i se gjestitit. A ti që pas ka me lezu këtë libër, pas ka me t'ju pra puna të pusht. Na që ata që jenë të shku për të pusht, që kena pos, kështë da din, ideja o kënë një shtu halo. Edhe, për ndryshe, milioni... Lem tash, lem përgjish në ashpijet. Referenca është problematike se është industri tepër e re. Në më nuk mund është me thonë që dikush vetët, ose nuk vetët këtë industri. Apo dhe në lukë është. Jënë dhe autoritete, po ato autoritetet nuk është që furin shumë, ata furin këzi ma vetët teknike, të patahin e... E pritanë më të kalëzu si nga dhe për shambullë, qka është të ka qështë? E, onë e qifë jam më kundë më thonë me shumë me këta dy një libër edhe kena arrit, jem shumë i lumë tërë. Po e përshëndesim edhe Lirohën edhe Verën. Edhe pse nuk deshtë në marrë në vision, që shka në thonë? Nuk vinë në ata e farezajlia. Korrekt, ja. Jo, ajte se... Të ndërruar. E di, janë ajte se tja të furët palidhe që mi ke qumu një mail që ma ke bojës po kanë kujës, po dojnë me dojnë kamera. Kene... Une, e kena një grëp shkrimtarët. Po. Edhe e kom shti një grëp një rion. Të më dhonë këto keq ka i tha para pra kështë. Edhe në sila keq. Po, i hine brutal. Po, i hina shumë keq, më falj. Po, besaj që të së hero kom foj jam. Se që vëqë ordnëva. Vëqë të hajbën i në vesel. Por ndryshe, Drilloni është themelusi grupi Trampolin Facebook, ku e është në qëtash 22.700 antarë. Respekt. Njerë që të flasim për teknologjinë, flasim për informacionin, blockchainin, social media, rrjetet sociale, menaxhimin e tyre, reklama digjitale, krejt sana. Qysh po shkon grupi drejt? Grupi po shkon mirë. Unë jam interesuar domthonë vazhdimisht me përmisu grupin, jam dashamirë komunitetit. Nuk do të interesoj që të dish me ditë çit epizodën në grupin. Unë e kshirjë. Po tjetër. A kemi çit? Po normal. Okay. Vetëm me fol pak për trampolin. Grupi mirë? Grupi mirë. Po më bëjtë si mirë? Po, po. Ajit. Ukri, bolke. Oh, qu. Që t'jema dhe njerë për të grafit.